Poezia që do lexoj tani përfshihet në librin tim të fundit me poezi Ska gjumë në Himalaja. Poezia titullohet Dialog me shtëpinë e kujtimeve. Kur të ndërtuan muret, gurdhe u dha në formë si kur do ngrinin një kështjell. Kur menduan për qatin në malet i gjetën duke pritur rufet pishat shekullore. Baba i më të lidhej në kurri si të ishe një mushkë zanzare, për jetësisht nga kapistra të dërhejt përdore. Të shkarkonte nga dëbora që të hidhnin dimrat, tani në vetmi të kërcasin lamarina. Edhe në naime që ecën për 90, thot se pa djemët nuk të dodet braktisi. Kusht të mbërtheu atë lamarin të kuqe, trarve që dikur ishin pisha e prisin në male e rufev? Kusht të shëmtoj me atë lamarin? Në pleqerin tënde të thell, u bëre karakatin. Atë lamarin, kusht të lidhi si qalm në kokë? Të them karakatin, prapë së vrejtot. Fura kënë zirë të bukën me avu nuk është më në oborë, ti zbuloj e djelit e para gjdo mëngjes, kur në zjerë kokën si fshetas atje në Qiqiri, zëri babajt që tridej në ajer, bil-bil kur këndonë qëfar thua, nuk del më e të marrë dhenë që nga strejët e tua. Kra që të rajin ajrin e të fludurojnë, unë nuk shikoj, ka mal të them, fole zogu sa të dua, të qëndroj për bal me duart që më tridhen, kërkoj thell me gishta instiktivisht në gjepat e mi shamin, të dua shumë, deri në dhimbje, karakatin.